Sot reparti pediatris në spitalin e përgjithshëm Isa Grezda në Gjakov duke i ndryshe. Fëmijëve të hospitalizuar këtu sot për vizit u erdhi një baba dimër, i cili kishte sjell me vete dhurat për secilin prej tyre. Kjo iniciativ ishte e një studenti shqiptar i cili jeton e vepron në Gjermani dhe 10 vjet më parë ishte i shtruar në këtë repart, po në të njëjta ditë dhe duke u nisur nga përvoja e tij dhe gjendja emocionale e fëmijëve, ka menduar që kjo dhurat është një lloj gëzimi për ta. Kujtohet që më konë para një 10 vjetër në që s'ka bëhe këtu në spital, më konë e vitit 3 dhe më konë një farë fryme jo e mirë, ashtu e qefi me papa badimër, në e qefi me marrë një dhurat një të shka dhe kështë e di që këta nuk mundin me shkune për pika ku ka papa dimëra, dhe shë okej, okay, bim papa dimërin këtu. Shefja repartit, Shqipe Nushe Gojani, falenderoj Andin për këtë iniciativ. E falenderojmë Andin publikisht për iniciativen që ka marrë për shpëndarën e dhuratave në repartin e pediatrisë. Ai soli pusqeshjen fëmijëve në repart, në spital, në vendin ku fëmijët veç janë paka shumë të friksuar, edhe soli një atmosferë shumë të mirë. Të gjithë fëmijët morën dhurata, të gjithë janë të gëzuar sot. Gëzimi dhe pusqeshja e fëmijëve shihej qartë që u lumturuan me këto dhurata.